Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse ju mpihen duart gjatë natës, ja pse ndodh kjo dhe çfarë duhet të bëni? Ju ka ndodhur ndonjëherë gjatë natës që gishterin të mos përgjigjen lëvizjeve tuaja? Ju mpihet dora dhe me zi e ndjeni? Nëse anashkaloni këtë ndjesi, do të keni probleme madhore në të ardhmen, da e mira është që të trajtoni atë që në fillim. Fillimisht duhet të dini se e gjitha kjo njihet me emrin sindroma e kyçit të dorës, e cila s'është gjë tjetër veç se shtrydhje nervore. Simptomat e para janë mpira dhe ndjesia e shpimit të duarve si me gjilpër. Përgjithsisht, sindromat në fjalë prek më së shumti femrat. Bëni pushim. Nëse keni një punë që i mban vazhdimisht duart dhe kyçet në lëvizje, e mira është që çdo 2-3 orë të ndaloni dhe të qetësoheni pak. Lëvizni grushtat, gishterinjtë, duart dhe bëni disa ushtrime specifike dhe të rishni muskuj. Jeni që jeni, nxirrni duart përpara dhe bëni disa squat dhe tonifikoni të gjithë trupin. Mbajeni kyçin drejt, ndërkohë që po punoni. Studimet kanë treguar se ka lidhje të drejtë për drejtë midis pozicionit të kyçit dhe kësaj sindrome. Rregullojeni karrigen në mënyrë ta tillë që parakrahët tuaj të jenë në të njëjtën nivel me tastierën. Mundohuni të mbani kyçet sa më drejt, pa i lakuar shumë. Qëndroni ulur ashtu siç duhet. Një pozicion i keq në karrige ju dëmton jo vetëm shpinën, por ushtron edhe presion në shpatulla, të cilat ndikojnë në kyçet dhe në duar. Përdorni akull. Kjo metodë nuk e lufton sindromën e kyçit të dorës, po arrin të paktën t'ju lehtësojë dhimbjet. Pas që ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.